Kthimi në atë dhej është ëndra e çdo mirëgjimtari. Por një kthim të tillë nuk e kishte dashur kurrë Rifat Jashari. Është data 29 qershor 1999. Pak ditë pas lirimit të Kosovës, vllai I komandantit legjendar kthehet nga Gjermania në Drenicë. Antarët e familjes që kishte lënë për kaz para nisjes në Gjermani nuk I gjen asnjërin të gjallë. Të gjithë kanë rënë. Rifat Jasharin e shoqërojnë shokët e komandantit legjendar në këtë takim në Skënderaj para saj të niset në përkaz. Edhe në këto momente të vështira, Rifat Jashari gjen forcë dhe u flet për të ardhmen e vendit. Nëse doli, me në flatit zemra tona edhe me në shëru vërë tona, duhet të jemi ma të bashku kësot se ku. Edhe me punojnë ma shumë se deri tani se ku. Kjo është dëshira, besoj e imi dhe gjithë aty në qka I ka dhonë dashnit e vetë për dhe të bërë në Kosovës. Për më tepër, u e forës të tjerve, që I trahtojnë emocionet. As ju, as na, as kem se më dritëm, se për që ta kanë punu, për që ta kanë rohë dëshirë aty në konqaje. Bashkë me Rifatin kanë ardhur edhe nipat, që ndrojnë të fortë edhe ata. Jo li madhe jemi. Dhe ju ashtë. Pa tjetë. Jo li homë se së të tushë. Ajë jo li atë. Se gjë së tushë. Jemi. Madhe qërtë. Pa tjetë. Gjithashtë edhe jemi. Më pas burrat e Jasharajve nisën në përkaz. Rruga në të dy anët është mbushur me njerëz. Asgjë më shumë se sa një shikim I përcjellëm me respektin më të madh për këta burra, që po niseshin deri shtëpive që I lanë plot me antar e tash kanë mbetur të zbrazta dhe të rënuara. Në kodrën përballë janë varrët e Jasharajve. Ky është momenti kur të gjallët takohen me të rënët, pa klot e shumë krenari për këtë ditë, të mbushur me shumë emocione.